Varianti Delta i identifikuar fillimisht në Indi vjon vrapin në përbot dhe detyron një sër shtetesh të rikthejnë kufizimet. Portugalia dhe Gjermania njoftojnë masa të reja sa i përket udhëtimeve në përpjekjen për të frenuar përhapjen. Nga hëna, britanikët e pavaksinuar që udhëtojnë drejt Portugalis do të karantinohen për 2 javë si pas një urdhri të qeverisë portugeze. Si pas regullave të reja, çdo kush që mbërin në Portugali, nga ajri, toka apo deti, do duhet të provoj se është i vaksinuar plotësisht ose do të izolohet. Masa ndërmeret pak pasi kancelarja Angela Merkel kritikoi Portugalin javën e kaluar, pasi lejoi turist britanik të hynë në vend, ndërsa po qarkullonte varianti Delta. Gjermania kufizoi udhëtimet nga Portugalia dhe Rusia, pasi Instituti Robert Koch klasifikoi këto vende si zona me përhapje të varianteve shqetësuese. Rusia po përjeton një valvë dekeprur se infektimesh që besohet të jetë nxitur nga mutacioni indian, me qindra të vdekur çdo ditë. Në Sydney të Australisë në izolim që prej së dielës, infektimet me variantin indian shkojnë në 128. Raste janë regjistruar edhe në territorin verior, Queensland dhe Australinë Perëndimore. Izraeli po përjeton gjithashtu rritje të rasteve pas një fushate të suksesshme vaksinimi. Kryeministri Naftali Bennett ftoi të rinë të vaksinohen në mënyrë që të shmanget të rikthimi i kufizimeve. Të shqetësuara janë edhe autoritetet greke pas evidentimit të një sër rastesh të variantit Delta në ishullin e Kretës.